Zonja kryetare, nuk e di nëse keni marrë vesh, nëse ka marrë vesh kjo qeveri, por jashtë porti Durrësit, ndodhet një ngarkesë me mbi 100 kontenier që prokuroria e Durrësit ju ka kërkuar ta sekuestroni. Ky është urdhri i ekzekutimit, për ekzekutimin e kësaj ngarkese, është në mes të detit. Prokuroria e Durrësit dyshon që në ata kontenier ndodhen 800 ton mbetje toksike që rrezikojnë shëndetin e qytetarëve. Dhe ju duhet ta kishte sekuestruar. Ministri i Brendshëm duhet t'i japi llogari pse nuk zbaton urdhrin e prokurorisë. Ky është urdhri ku e thot qartë. Tani unë e kuptoj që situata është bërë qesharake dhe ju talleni jo vetëm me qytetarët, po me institucionet, me pingpongun jo po janë në mes të detit. Kështu që si t'ja bëjmë t'i sekuestrojmë në mes të detit, por është e qartë se kush është, çfarë kërkon prokuroria. Prokuroria i kërkon kësaj qeverie, sepse nuk ka skandal më të madh se ky që përfshin të gjithë qeverinë, nga Ministria e Infrastrukturës, tek Ministria e Mjedisit, tek Ministria e Brendshme, tek Ministria e Financave, të cilët duhet kontrollonin dhe janë në këtë urdhër. I kërkohet autoritetit portual, është urdhër ekzekutiv, kapitenerisë së portit, Dega e Doganës, Drejtoria Vendore për Kufirin dhe Migracionin, Drejtoria Vendore Policisë, Drejtoria e Hetimit Doganor, janë të gjithë, duhet të zbatoni ligjin, duhet të respektoni urdhrin e prokurorisë. Mirë që nuk jepni përgjigjen, mirë që nuk shpjegoni, mirë që nuk bëni transparencë me çfarë keni bërë, por të paktën respektoni urdhrin e prokurorisë. Është e qartë se nuk e bëni. Është e qartë sepse duhet të fshini trafikun ndërkombëtar me mbjetje toksike që keni bërë nga porti Durrësit. Sepse nëse do ishte një gjë shumë e thjeshtë që tentua ta bëni, sigurisht mbetjet të gjitha mbetjet kurumit. Çfarë problemi ka atë? Pse nuk e bëni, pse nuk e sekuestroni ngarkesën? Pse nuk bëhet testimi? Pse nuk e bëni? Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse jeni të gjithë të përfshirë. Zbatoni urdhrin, mos u bëni qesharak, mos shkelni ligjin aftas, zbatoni urdhrin e prokurorisë. Zoti Kolçaku, keni fjalën, përgatitet zonja Açka. Faleminderit zonja kryetare. Projekti ligji që po diskutojmë sot është një rëndësie të veçantë, pasi misionin kryesor ka humanizmin dhe shpëtimin e jetëve. Natyrisht nuk ka djegjen e karrikeve apo bllokimin e rrugëve dhe unë mbështes plotësisht këtë projekt ligj, pasi është jo vetëm në përputhje me kërkesat e organizatës ndërkombëtare ICAO, në të cilën Shqipëria aderon, por është edhe rezultat i mësimeve të nxjerra nga zbatimi në praktikë. Ju lutem gardës, ju lutem, garda, mos ndërhyni. Operacioneve të shpëtimit nuk ka nevojë. Në dekadën e fundit. Garda, ju lutem lëvizni prej aty, nuk ka nevojë. Mund t'i thuash? Zoti Shehaj, mund t'ja jepni dhe ju lutem uluni në vendin tuaj. Faleminderit. Ministri i Mbrojtjes, me këto ndryshime që sjell dhe në fjalën e tij i ceku risit që projekti i ri do të sjellin. Zoti Shehaj, ju lutem. Do të ndalem në disa momente të veçanta të këtyre atojmë këtë projekt ligj të rëndësishëm. Faleminderit. Zonja Açka, keni fjalën, përgatitet zoti Ali Beaj dhe zoti Nasip Naço në emër të grupit. Faleminderit zonja kryetare. Nuk do të zgjatem shumë, dua vetëm dy gjëra shkurt, dash për këtë ligjin që po flasim, dash për parlamentin përgjithësi. Unë nuk e di, por me që duket, ne nuk po bëhemi më
as politik, as etik, as ne jemi kthyer në parlament qesharak në sytë e mi me çfarë po ndodh. Ju bëni sikur punoni, ne bëjmë sikur luftojmë dhe në fakt shqiptarëve po japim një shfaqje shumë të shëmtuar aktoriale. Në fakt ju duhet të kërkoni një ndjesë të thellë shqiptarëve, sepse në kulisat e këtij parlamenti ju e kurdisët nga shtatori i vitit 2023 këtë mbrapsi në cilën sot dukemi ne qesharak dhe ju sikur bëni detyrën. Të mos haroni, ju i keni gënyer shqiptarët hapur, duke thënë që keni bërë një marrëveshje me një pjesë të opozitës, sikur se thotë edhe Progres Raporti i nxirr për Shqipërinë, ja ku e keni këtu zez mbi të bardh, ku ju keni bërë marrëveshje të fsheta në zgafellat e këtij parlamenti me një pjesë të opozitës duke shkelur ligjet e këtij shteti. Sepse deklaruat që marrëveshjen e keni bërë në janar, ku në fakt marrëveshjen e fshehtë e keni bërë në shtator të vitit 2023. Po citoj këtu fjalët në një intervistë të zotit Çuçi. Do thotë, gjëja parë, ju duhet të shpjegoheni publikisht pse i keni gënyer shqiptarët dhe marrëveshjen që keni bërë me pjesën e opozitës se keni bërë në shtator dhe keni deklaruar publikisht shqiptarëve që keni bërë në janar. Dhe mendoj se këtu fillon e gjithë zezoma e asaj çfarë po përjetojmë në sy të shqiptarëve. Ky parlament që e keni kthyer në një gjë shumë qesharake në sytë e mi. Kështu që zonja kryetare, siç edhe në mbështetje të fjalës së Zotit Ali Bie, po edhe në mbështetje të fjalës së Zotit Shehaj, për të dyja çështet që u ngritën këtu, merrni masa menjëherë që ky parlament, të paktën ju kam një farë besimi, nuk e vë ndyshim aftësinë e kolegës pararendse tuajën, megjithëse me të kam dhe çështje që kanë bënë me qëndrimet e mia personale, por tek ju kam një farë besimi që do të përpiqeni shumë shpejt brenda një kohe të shkurtër që këtë parlament ta ktheni në normalitet. Dhe kjo kërkon para gjithash ju të bëni marrëveshje publike në sy të shqiptarëve dhe mos bëni më marrëveshje me grupe pune nëpër zgafellat e këtij parlamenti. Gjëja e parë. Për çështjen e që ngriti zoti Shehaj me të drejtë, unë do t'i kërkoja publikisht institucioneve të investigimit të shikojnë me përparësi këto kontenier, këto anije në mes të detit, sepse kam drojen që ato do të asgjësohen duke u hedhur në det dhe shqiptarët do të kenë një det të ndotur shumë shpejt. Prandaj, sa më shpejt të ngrihet një çështje investigimi në lidhje me këto kontenier, aq më mirë është për shqiptarët. Dhe me gjithë shqetësimin e ministrave të nderuar, unë jam deputete Elbasani, sikur se ministri që rebelon në atë stage atje lartë, dhe ju e dini çfarë po ndodh me qytetarët e Elbasanit, me ndotjen qyteti më i ndotur i Shqipërisë dhe me problemet që ka sjellë në shëndetin e qytetarëve të Elbasanit. Kështu që si një deputete, si deputete e atyre qytetarëve, e kam ndjeshmërinë edhe më të lartë për çështjet e ndotjes të ambientit të mjedisit të cilin neve nuk e kemi ndihmuar me ligje, por e kemi shkatëruar me vëdijet plot, duke bashkëpunuar me bandat që e kanë kthyer Shqipërinë në një kosh plerash, për të mos thënë në një gjë toksike. Faleminderit zonja kryetare. Ministri Balla ka kërkuar fjalën. Kolegja Açka, ju keni një eksperiencë edhe ndërkombëtare, por është e papranueshme dhe në dëm të interesit kombëtar. Ajo që ju sapo ligjëruat, duke hedhur gjëja dyshime se këta kontejner mund të hidhen në det, e kupton çfarë përgjegjësie penale mban mbi supe kur thua një gjë që është përhapje panikut? Dhe më keq akoma, një dëm që i bën vendit tënd. Imagjino që një media në Holland t'ju citoj ju dhe t'ju thot që deputetja ngriti shqetësimin që kontejnerët e mbushur mund të hidhen në det. O zonjë, për t'i kthyer i përgjigje jo ty, se ti kape një
hodhi njëri një gur, edhe hyllë edhe ti mbrapa ati guri që hodhe e tjetëri. Tani, për t'ju iluminuar edhe në aspektin procedural. Nuk ka ndodhur kur nga kjo qeveri e drejtuar nga Edi Rama prej 15 shtatorit 2013 që të mos zbatohen urdhrat e prokurorisë. Koha kur nuk zbatoheshin urdhrat e prokurorisë ka përënduar me atë që ju ka sjell ju këtu. Dhe nuk ka për të kthyer më kurrë. Sa i përket aludimeve që hodhen këtu, ka një procedurë, zotri, dhe procedura është që urdhra e prokurorisë janë dhënë autoritetet e përkatëse, mes tyre, jo vetëm policia e shtetit, por dhe dogana, por dhe autoriteti portual, por dhe institucionet e tjera, përfshirë institucionet e varësisë së ministrisë së turizmit dhe mjedisit, të cilët së bashku kanë për detyrë për gjatë këti momenti zbatimit të urdhrit të identifikojnë vendin ku do të vendosen. Dhe aty po punohet zoti deputet për të bërë gati vendi për të mos patur asnjë problematik me rrjedhje, ndotje e tjera më radhë. Dhe do jesh i ftuar nga ministria, nga ministri, nga autoritetet e tjera shtetërore të shkosh edhe ti numrosh. Tani merrni fjalën këtu, edhe thoni, na falni se ja futëm kot. Faleminderit. Zonja Açka, keni kërkuar fjalën për replik? Një përgjigje, po, megjithëse më citoj, po. Zoti Balla, ne jemi të dy deputetë të Elbasanit. Kështu që unë fola edhe në emër të qytetarëve të Elbasanit, kështu që kanë folë edhe i lutem, unë nuk ju ndërprerva, ju dëgjova me shumë apo jo, me shumë kujdes. Të lutem. Unë thash, kam dyshim dhe kam gjithë të drejtën të kem dyshime, Zoti Balla. Dhe dyshimi im nuk është akuzë. Unë thash, kam dyshim sepse përderisa disa ligje në këtë parlament kanë shkatëruar mjedisin, i kemi kaluar bashkë, unë me heshtje, ose me mos votim dhe ju me votim. Disa ligje kanë shkatëruar mjedisin shqiptar, kam gjithë të drejtën, nga sivia politike e kësaj maqurance, kam gjithë të drejtën të ngrej dyshimin tim publik. Dhe kjo nuk është akuzë, kështu që mos i deformoni fjalët e mia dhe kur të më citoni, citoni mirësht të më citoni siç flas drejt. E para. E dyta, zoti Balla, se quhet dhe një akuzë tjetër në raport me mua. Mua këtu në këtë parlament më ka sjell karriera ime. Nuk më ka sjell kthimin në bëthece e ndonjë një kryetari. Kushdo që të jetë ai. Kjo për këtë gjë duhet më kërkoni ju falje mua. Kam përshtypjen, sepse bëhet një akuzë që kam ardhur këtu prej atij dhe prej këtij. Atëherë, ky është shqetësimi im dhe unë mendoj se ne duhet ishim në unison për frikën që kriminalët të mos na i kontrollojnë mbetjet dhe të na i hedhin në det. Ktu duhet ishim bashkë dhe nuk bëra asnjë akuzë nda askujt. Faleminderit. Ministri Hoxha ka kërkuar fjalën. Po. Zoja Açka. Ndjes ministri Hoxha dhe më pas ministri Balla. E nderuar deputete, urdhri i prokurorisë i rrethit gjyqësor Durrës ka dalë në datën 27/10/2024. Kjo ka qenë një ditë e diel. Neve jemi koordinuar plotësisht për sa i përket zbatimit të këtij urdhri dhe unë të siguroj që ne nuk jemi në periudha ku urdhrat e prokurorisë nuk zbatohen. Kjo periudhë ka mbaruar, nuk është më fare aktualitet. Në bashkëpunim me doganën, policinë e shtetit dhe të gjitha agjencitë lizbatuese, po krijohet infrastruktura e përshtatshme e vendosjes konform ligjit të këtyre kontenierve në hapësirat publike të cilat do të kontrollohen dhe monitorohen nga policia. Siç dhe ju e dini, janë mbi 102 kontenier të cilët kërkojnë infrastrukturë të përshtatshme dhe nuk janë disa kuti kartoni që ne mund t'i fshehim dhe mund t'i fusim kudo ku ju mendoni. Pra, këto kontenier do të vendosen në një hapësirë
e cila do të monitorohet me punojnës policie, urdhri i prokurorisë është totalisht 100% i ekzekutueshëm dhe ne po marrim masat në koordinim me gjithë strukturat për ta bërë këtë urdhër të ekzekutueshëm. Koha e urdhrave të prokurorisë kur jepeshin dhe nuk ekzekutoheshin, nuk ekziston më dhe për këtë gjë shumë drejtues të punojnës policisë të atëhershëm janë në spak për të dhënë llogari që nuk kanë zbatuar urdhrat e prokurorive. Faleminderit. Zoti Balla, keni kërkuar fjallën për të sqaruar, jo për replikë. Zonja Açka, unë reagova sepse mënyra se si ju shprehet, ju hodhët dyshime. Dhe tani në replikën tuaj prisja që tonit tërhiqem nga dyshimet që hodha dhe madje i bashkohem deklaratës ministrave të qeverisë se nuk ka asnjë shqetësim apo dyshim se këto mund të përfundojnë det. Me që jemi të dy deputet të qarkut Elbasan. Në një Zoja Açka, se si u gjetën oxhakët e Kurumit në 2013 krahasuar me standardet e 2024-s është një dallim shumë i madh. Pra, nëse deri në 2013-ën gjithçka që piqej, e digjej, e shkrihej atje i gjithë tymi me gjithë ndotjen përfundonte në qellin e Elbasanit, sot mund t'ju garantoj me përgjegjësi të plot që në oxhaqet deri kur ka funksionuar se ose të paktën herën e fundit që bashkë me ministren Kumbaro kam qenë në inspektim atje, aplikohet i njëjti standard që aplikohet në uzinat të ngjashme të vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe besoj që mjafton ky shembull për t'ju thënë që nuk bëhet politik me interesin dhe me shëndetin e qytetarëve shqiptar. Faleminderit. Zoti Sheaj, keni kërkuar fjalën për replikën. Dekord, keni fjallën, po. Se u bënë ka për të qeshur. Se nuk ju përmëndi, jo. Më përmëndi tani, përmëndemi edhe pa përmëndur emrin, zonja ministrë. Zoti Shaj, keni fjallën. Se ju erdi, shqyqyr që ju erdi zëri. Keni fjallën. Nuk mere i vesh duke i sikur, asë kushëm kë shikon të ato 102 kontenier jashtë portit Durrës. Tani, nuk e di se si po flet Paula Mballa tani. Po flet si akuzuar, sepse ato plera toksike janë trafikuar nga porti Durrësi, ndërkoj që Taulant Balla ishte minister i brëndshëm. Si që thash, ky skandal, është skandali që përfshin më shumë nga ju, jeni direkt të përfshirë, të gjithë, është Taulant Balla që ishte minister i brëndshëm, është Zoti Vengu që ishte drejtori portit, është Zonja Kumbaro, që ishte ministra, është ministra e mjedisit, e cila kishte përgjegjësinë e monitorimit të plerave toksike dhe mbetjeve toksike në Shqipëri. E kuptoni tani, kjo gjë nuk ju takon më ju, tani takon prokurorisë, nga ju ne e pam çfarë morëm. Ju lejuat që 102 kontenier me mbetje toksike të trafikoheshin nga porti Durrësit, nuk duam të dim asgjë për jush. Ju nuk keni, nuk na jepni dot asnjë informacion. Edhe nëse do na jepni, do gënjeni, se do mbroni veten tuaj. Ne sot presim të dim të vërtetën nga prokuroria. Presim që ju mos të pengoni prokurorin. Këtë presim për jush. Ju lejuat trafikimin e mbetjeve. Lejuat që të ngrihej një skem midis Shqipërisë, Kroacisë dhe Tajland. Nuk duam të dim gjë për jush. Duam të lejoni prokurorin. Tani ju thoni ka nevoj për kohë. Arsye për të penguar hetimin mund të gjeni sa të doni dhe për këtë nuk e kemi fare merak. Këtë aftësi e keni. Edhe lërini këto broçkullat, jo ka ikur koha, jo ka ardhur koha. Ka një urdhër që ka 5 ditë që ka dalë nga prokuroria, që ju kërkon sekuestrimin dhe vendosjen nën kontroll të mbetjeve toksike që janë jashtë portit Durrësit dhe duhet të veproni sa më shpejt, sepse kur keni patur nevojë ju i keni bërë brenda pak orësh,
i aruat inceneratorët se si firmoseshin 11 vendimea, 15 asa ishin, brënda ditës, me njerë, kurse kur bejt fjalë për të lejuar prokurorin që të zbardhë këta aferë ndërkomtare, trafikim mbetjesh toksike në përbot, keni nevoj për ko, zbatoni urdrin e prokuroris, pik, lërini broçkullat. Zonja Kumbaro, keni kërkuar fjalën.